Pritshmëritë janë për një ulje të normës bazë të interesit, por analiza e Këshillit Mbikëqyrës së Bankës Qendrore sheh më tek këtë perceptim. Bazë ekonomia, konsumatorët dhe klientët duhet të ndihmuar më përpara se sa mbledhja e ditës së mërkurë, duke ulur normën bazë të interesit depozitave dhe kreditëve kohë më parë. Banka Jonë Qendrore duke se ndjek një politikë të njësuar monetare edhe me Bankën Qendrore Europiane dhe Federal Rezervën, të cilat ende nuk kanë vendosur heqjen e shtrëngimit monetar. Politika e ndjekur deri më sot ka bërë për shembull që gjatë vitit 2023, 11 bankat në vend të regjistrojnë më shumë se 285 milionë euro fitime, nga 238 milionë në vitin 2022. Nëse i referohemi vitit 2018, për shkak të rritjes së normave të interesit, fitimet e bankave u zgjeruan me 3.5 herë. Të favorizuar nga normat e larta interesi, bankat kanë qenë më të shpejta në rritjen e normës së interesit kredive, sesa në rritjen e normës së interesit depozitave. Kur normat rriten, bankat mund të aplikojnë këtë normë për të llogaritur interesin e depozitave dhe kredive të tyre. Kjo mund të rrisë fitimet e tyre. Konsumatorët e bizneset duhet të shkurtojnë shpenzimet kur normat e interesit rriten. Kjo ul të ardhurat e tyre. Rritja e normës bazë ndikon edhe në mbiçmimin e monedhës kundrejt valutave të tjera. Sa i përket vitit 2024, sipas Shoqatës Shqiptare të Bankave, në kushtet e normës së lartë interesit, të gjitha bankat e mbyllën edhe gjysmën e parë të vitit me fitim. Në fund të muajit qershor, depozitat arritën në 2 triliard lek, në rritje me rreth 33 miliard që nga fillimi i vitit. Portofoli i kredis në fund qershorit arriti vlerën e 739 miliard lekëve me një rritje 7.5% nga fillimi i vitit 2024. Shifrat e shoqatës tregojnë se të gjitha bankat e kanë mbyllur 6 milionë parë të vitit me fitim neto prej 193 milionë eurosh, në rritje me 1/3 krahasuar me gjysmën e parë të vitit kaluar. Dilemat e bankave qendrore rreth normave të interesit të vit janë më të mëdha që kur nisi vala inflacioniste e gjysmës së dytë të vitit 2021. Tremujori i fundit i vitit kaluar, megjithatë, ringjalli shpresat e tregjeve se normat e interesit mund të ktheheshin uljes. A do të ketë një ulje të normave të interesit nga banka jonë qendrore? Në Shqipëri ka një faktor që çon drejt uljes së normës së interesit, dhe ky faktor është betejë e fituar me inflacionin. Inflacioni është nën pritshmëritë. Moneda shqiptare është më fortë se çdo monedë tjetër që përdoret në tregun tonë. Ndërkohë, ne kemi kredi ende të shtrenjta dhe nuk përfitojmë gjë nga depozitat.